na Ema Bazi i lindur dhe i rritur në prapashtit. Aktualisht jeton në Prishtinë me gruan e tij Mihrijen dhe djalin Platorin. Dashurmesh të rubrikës Dikur dhe emisionin Një kafe prej shtëpisë, po ju përshëndes prej prapashticës me protagonistin e rubrikës Dikur për këtë javë, Naim Abazi. Naim, faleminderit që përshëndetje, s'ka për sole, në fakt mu për herë të parë më sole me pa prapashticën se s'kam qenë ndonjëherë. E po mirë shumë, që tash jeni lartësi 1100 metra. Me dalë edhe pak ma lartë, veç edhe 100 metra, 150 metra, dikun jenë në Kufi, në Serbi. Kështu që gjithmonë, kur unë jam këtu në këtë shtëpi zënto në Prapashtica, apo në Vilën, që për ju flani lirisht atje, s'ka problem, jam këtu në... Ti në arunive për këtu. Unë mbroj këtu, e maj Kufinin, pa problem. Në jem tash e the kjo vila duket shumë e bukur, e kom panën për fotografi të ndryshme, po tash po e shoh edhe për sofër me. Por, në fakt, kjo është më e re, ndërsa historia dhe shumë qka që ke prej prapashticës, po besoj që do të nga tregosh gjatë kësoj rubrike. A nisim prej faktit që cilja është gjëja e parë që e mendonë sa herë që vjenë, ose kujtimi i parë që të vjenë me adje? Po, kujtimet gjithmonë lidhen me periudën kur je i vedishëm, se më thanë, unë e kam bërë fëmirin këtu, e kam kryu shkollimin fillor këtu. Plot gjera më kujtohen, nuk mund të thamë se cila është gjeja par, bile më duket vetja si kur po filloj në retro me mendu gjithmonë. Gjithmonë më kujtohet diqka e veçantë, më kujtohen shqirat, më kujtohen ditet me djel, më kujtohet kur kosit eshin livadhet. Mbi të gjitha, më kujtohet që baba im ka ble shumë libra dhe këtu kemi pas shumë libra. Edhe unë një periud tjetër se kom kalu të lujt me libra e periudën tjetër duke ledzu libra. Gjëja ndërë më të bukurat që më ka ndodhë në... Nuk ju pas ke ndoha librave me një fjallë. Po, në realitet, baba im ka qenë edhe mësus, të njëtën ka punu në arsim dhe me gjdo kush që do t'isha pran libra. Normalisht. Po dhe bukura ka qenë që babajen edhe me kredi ka ble libra, veç që të kemi libra. Bile dikur, na kemi pas, një bibliotek të pasur, dikun me 2000 libra që ajo veç biblioteka e Prishtine, që e madhja, është biblioteka si ka pas aqë. Dhe absolutisht, si e veçantë është ajo që edhe kam lujt me libra, edhe kam lexu libra më pas, ma vonë. Për ndryshe, po plot gjera, por shqitja, gjatë dimrit, mesaja, me... Më pas edhe me ski, sepse këtu është lartësi mbi detare ku për para dimrët kanë qenë më tashpë. Ka pas borë mjaftushëm, minimumin 2 muaj e gjysë ka pas borë. Qëtu që ka qenë shumë e veçantë edhe ajo, e ka botë veçantë këtë pjesë. Se Gollaku në përgjithësi është tokë malore, po në këtë pjesë veç je 1100 metra lartësi. Edhe, sigurisht për pas këtyre që i përmende, të kujtohet ndë një shok në atë ko, kur ke qenë fëmi, ndë një familjar me cilin ke bo mas shumë t'i shere. Edhe pse njerëzit që lujnë me libra dhe ledzojnë libra më pas, nuk është që shuen shumë që janë sharagji, po në rastin tënë të pak të më popës. Po, unë absolutisht gati mocanike kam pas agent i ma bazin, edhe agent tjetër që jeton në Kanada ose i dium, që gati mocanik, po themi në përgjësi, kanë qenë edhe kushërit tanë, edhe njerëzit këtu me cilët kemi lujtë futbol, edhe lojrat të tjera, dhe më thonë, ka pas vendet veçanta ku kemi lujtë futbol, sidomos ka qenë një pjesë ku i thojnë fluor, ose në obor të shkollës, në kushte jo shumë të mira, sepse këtu ka, obori ka qenë, sigurisht nuk ka pas një salë me lujtë brenda, por sigurisht që më kujtohen të gjitha ato. Bile unë mund të thëmë se duke i parë në televizor skijatorit se si skijanin,
Unë kam provu në format ndryshme, po dhe të tjeret, si fmi, që të skijojmë në për këto, esheni këto pjesë që janë shumë të rëpita, këto atë të rëpishme, edhe pastaj me baslallome, ingullnim ato dysa shtoga, shkopi, që me, taman me lujtë rolin e... Nuk du me di sa herë e skijatorve, sa herë në arzu, një lëshim dhe të rëzimi. Po më vonë veç... Filloj jeni... këtu perfekcionua. Po për zotin, më pas, kur kam shku në Brezovic, edhe kur me njëheri kom dhonë elementet e skimit, kanë fillu më mpyt, po ti po dishe, i thash, po një shumë prapashtic. Do më thonë, bara me qenë... Ani të jenin kështu të përshtatë që me pas keni pas. Me qëndru në skia, ka qenë... do më thonë, veç për mu, diqka e mësuar ma herë të pastaj, veç mi u përshtatë kushteve atjen. Jeta ka qenë, tamam, jetë interesante, për mu pjesa më e bukur ka qenë edhe pjesa shkollës, sepse në shkollë duke qenë edhe në zonë si mirë, po edhe duke i pas arsimtarë të mësusit shumë të mirë, unë kam fillu, në klasën e 4 të fillore, unë kam lujt në dramë. Ke lujt në dramë? Në dramën, si kur tisha djalë, të Hakis Tërmilit, e kam lujt rolin e shpendit, dashnorit të dijes. Okej. Dhe ishte interesante se unë si dashnori isha në klasë 4 fillore e ajo dija ishte në klasë 8. Kështu si diferente. Si role, diferenca. Po e bukura ishte që ne sprovoheshim në... Dhe kur kam shku në shkollë të mesme të mjekësis, kemi pregadit shoqërinë doktor Ali Sokulli atje. Ajo shumë shpejt kemi pas biseda me shku me lujtë edhe në teatr, jo veç unë, i krejt grupi se ju duke i shumë interesant, ua, qëfar pregaditje, qëfar. Ana, në realitet, kishim një para pregaditje të hershme. Kur jemi të këto rolet, unë në klasën e 5, a pse që i mbaj me në sakt, në klasën e 5 e kam lujtë rolin e Murrashit, të drama Toka Jon, që është një rol shumë i madhë, veç me mësu është një rol shumë i madhë. Në klasën e 6 e kam lujtë rolin e Mendavecit, të drama Njerëzit. Në klasën e 7 e kam lujt rolin e mitit të vlazërie interes. Në klasën e 8 s'kemi bën doni kështu ndonjë dram, po veç gjoja jam formsu edhe si këngëtar, okay, si drejtues edhe kështu, po kemi bën program të veçantë që kanë qenë si bazat më hershme e që më kujtohen më shumë dashuri. A na përndryshe... përtet miri janë se i kalujem që shtu? Jo se kemi problem, e blerona, jave në ka, një avë maherë të si marë. Se pëtu me pa dhe shikusit këtë pamjet bukur që përshuem na me sy, kështu që ndështë atë të dalim në pjesën tjetër prej nga pa, janë kjo, kamerat. Kjo pamja e bukur, andej, e që sigurisht tash kamera ka më në edhon, a shesh që duket gërmia prej këtu? Më tha ma herët edhe nuk e besova. Praktikisht, maja gërmis, antenat kjojnë atje janë të gërmis. Për ndryshe, Blerona, misioni ju vashtar këtu, se dhe nuk kam dëshirë t'i ngarkoj njerëzit me gjëna, po kjo fshat, edhe fshatrat tjera, kanë një tragjik të madhe të mbartur në vete, se kanë qenë fshatra kufitare, edhe bi fjala familja ime në vitin 1921, ka qenë familjë, se ne e mbajmë mbjanë në Govori, por për shkak se gjyshi i babait tim është vrarë këtu në këtë vend, Abazi, edhe për me përjetësu mbi emrin Abazi e kemi vu. Për ndryshe, si familje e madhe Govori, dikon mbi 70 anëtarë, vetë familjes time janë masakru brenda një dite. Dhe vetëm gjyshi i ndjerë, Ali Govori, Ali Abazi, dhe vllajti i Sejdiu edhe e jama e tij kanë mbetë gjallë, kanë ikë, kanë hecë dikun borës, se kanë ndodhë kënë gjarje në janar, 1921, kur ka pas borë shumë të madhe këtu, gjithë shka është shkatru. Të gjithë njerëzit janë vra, realisht, shumë pak, kanë betë vetëm një grupë njerëzisht që kanë bjetu si luftetarë që kanë qenë, edhe kanë përfundu të familja tyre, familja Retkoceri, Sponca, jo Retkoceri, Sponca në Grashtic, më pas janë vendosë në Prishtinë, edhe më pas krejt, mas vitit 1925, gjyshim e ka rible për zdyti, e ka rible tokën e ti, gjatë shekullit kalur dy herë, edhe cop-cop, duke ble, ka bon 25 hektar në këtë pjesë që ne i trashigujmë për ti.
kjo... A, më falë për këtë pjesë të ngarkova në fëtë emisionin. Jo, taman, puna... Po, kjo histori tragike i ndjek të gjithë prapashticasit, mm-hmm. e ndjek edhe ish kryeministrin dhe akademiku Nisa Mustafa, një tragik shumë e madhe dhe familjes ti. Ska familje që se kam bartë me vete, a tragik që ju e dëgjoni në, mm-hmm. nga lufta e fundit. Po kjo është vesh në vitin 1921. Shumë herë. Ndërsa sot, po më përshtypje edhe pse ndoshta prej kësaj pjese nuk po e shohim tër tër vendin, pak shtëpi janë. Ha? Po këtu gjithmonë nuk ka pas shumë shtëpi, po tash ka shumë pak, ka edhe nxënës sa pak janë shpërngulur të gjithë. Mm-hmm. Mas luftës fundit dhe njerëzit kanë ardhur në qytet, më socializu. Personalisht neve si familje për vitet tona gjithmonë kemi jetuar në Prishtinë, po e kemi punu këtu, jemi rikthye, i kemi dalë zot kësaj pjese, kështu që në këtë formë vazhdojnë sigurisht edhe ata të tjerët edhe në të ardhmen. Tek jo mbajtja ose jo e fshatit është vleron, unë flas edhe nga përvoja që kam pasur për botë, kudo që kam shëtit, njerëzit kanë lëviz nga fshati në qytet për të socializu, kurse për të mbajt fshatin për punu duhet të ketë një stimulus ekonomik. Tashi ma në atë formën e thjesht nuk mund të jetoj njerëzit me gjërat të vogle, me këtu mundën magnatët me u bo, po themi, si tipi i pacollit e të tjertë, në kretë gollakon me i majt 200.000 dhe 500.000 dele, 100.000 lopë, dhe pas taj njerëzit punojnë me orar, punojnë të torë, këthejhen e kështu me radhë, po shtëpijat... Je marrë me ndoj punti kur ke qenë, apo ke qenë i privilegjum prej prenderve dhe nuk ti kanë lonë shumë? Jo, po, do më thonë, gjërat vogla dhe kemi punu, po kemi qenë të vegjil, se unë pas taj shumë i ri kam lëviz në qytetë dhe... Por, absolutisht, unë kam qenë i punës edhe më vonë se ne vimë her pas her vinë edhe tani. Po. Më thonë këto lullet që i ke parë fotografije që gjuna, një avë më herët ishi marrë dhe i kishe pa të hapura që kanë qenë. I punojmë me Mirien. Miria është autore dhe... Po ma mërmeni, unë përsa ta thasha në përtet Miria. Po, se dita që është prej dorës saj. Vitin që shkoj i kam prashitun edhe jam frigu që s'po bëhen, apëshe u bënen shumë mirë. Në, se thesha kur mu s'na kjoja u dhash dorën e mirë. Fillën e paske vote. E dhe prindrit e mi edhe unë e bleron dijet nëse duhet, edhe me prashit, dijet nëse duhet, edhe me kosit. Mm-hmm. Pa me atë kosin kështu. Bilim, i thojnë me cokat, me ullë me cokat e cokat i më smiri. Apo? Po, si vjetë e kam provu, s'kisha shumë kondicion, se duhet një farë kondicioni, duhet të... dhe kështu që se kam përgjë heq, me bamus me dit me punu diqka më vjeni natë. Mm-hmm. Për ndryshe, a për me dit jam shumë i lotë për që po di me punu me... Se shkalla qytetrimit nuk tregohet me atë mm-hmm. Adin as din, me punu. Se nëse din me mendu, edhe me vepru, din edhe me punu pastaj. Përndryshe nëse nuk e din njerën prej tyre, je i mangët. Nuk... Për pas kësit jas luleve, qka tjetër ka prej dorës naimit në këtë jo, këtu, vend të jemi momentalisht? Këtë pjesë në këtë vend që po e shirin këtë vil janë edhe pishat. Edhe pishat janë prej te, ja? Do më fanë janë prej dorës time, mm-hmm. prej të babaj tim, se ajo është shumë i përkushtuar. Mm-hmm. E donë shumë këtë vend, edhe... Sigurisht, gjithë familja kemi punu nga pak, do më thonë kur vi, unë edhe kositi varin pasin, bile kam shumë për pasione, me dëshira, adin, përveç që kur lodhë. Përveç atëherë të kuptohet. Naim, është një histori interesante, pse ty të kam bërë pikrisht këj vend? A ndonë me shikuesit të? Po, është histori shumë interesante për faktin se gjyshim që ka qenë një njeri shumë i ditur, erudit ka qenë, autodidakt blerona, kam su me shkru me ledzu gjatë jetës ti, dhe mu i me thonë që gogja shumë nga libra që i kemi ledzu na, pas ta i ledzon të dhaj, dhe babajim me vlozërit e ti, kur kanë ardhë për i Prishtinë me nda pasurin e këtu, unë i kam thonë babaj tim, isha i ri, shumë i ri, po i kam thonë, ka sa ju bjen, ka 5 hektarë, falja u vlaznive tu 2 hektarë. Edhe ka thonë, po pse? Po falja u, sa është mija njeri i vlaut, mija fale këtë dhe. Mm-hmm. Dhe vërtet kështu ka ndohë. I ka thonë babaj ti, bab, naimi, djemë të mi, besimi, lulim, ka thonë kështu, dhe unë kështu du mija bo. Atër gjyshi jemi ndjerë ka thonë, këtë ven, veçantë këtu, du mija nda naimit se a i ka me ndërtu një shtepi një ditë.
dhe në realitet Blerona më vjen shumë keq që e kam ndërtu, e kam fillu sa ka qenë ai gjallë, po veç me sjell materialin, e kam ndërtu, më mbetet peng që se kam ndërtu sa ka qenë gjallë, sepse ai ka pas shumë për dëshirë që edhe unë ta ndërtoj një shtëpi këtu. Për paktën atë nismën e paska mbrit. Gjithmonë ka fol me dashurinë dhe me shpresën që ardhja jonë këtu i dalim zot venit, i dalim zot tokës, se mos harroni që domethënë këtë tokë thjesht e kanë lënë me xhak. Ju tregova, ka arrible dy herë gjatë shekullit kaluar. Tokën e vet. Dhe jo vetëm gjyshin. Të gjithë këta njerëz që janë këtu, se ka qenë tokë kolonizuame, ju të rritë keni gojë vështirë me kuptu tani kolonizimi çka ka qenë. Serbia kur e ka pushtu këtë vend, edhe ka kolonizuar. Jo vetëm këtë vend, gjithë Kosovën, edhe si tokë kolonizuame, pastaj step by step i kanë arrible tokat e tyre. Edhe jam i lumtur që e kam çu amanetin e qyshit tim kështu deri dikon. Ai përndryshe e ka pas dëshirë të madhe tër jetën, frigohej që të gjithë do të mbesin veshin qytete, nuk do t'i dalim zot kësaj pjese. Hajde po afrohemi te një pamje shumë e bukur. Te një vend ku gjatë verës më tregove që miria e bën sipas shefit vet. Edhe uleni pini kafe, a pini vera, çka pini nuk e di. Këtë veranë e kemi pas në projekt që me gjithë do kusht jetë pjesë e shtëpis, kjo veranë këtu. Po, kur kemi kohë, kur mundemi, dhe vim... Shumë e bukur, e? Sidomos kur vim me miq, me shoqërime, është se veç vetë unë e kam... pak një periudhë që më rrihet këtu. Bile ndodhë që vina në mëngjes, me konë veç me mirien ose veç me mirien dhe me dy prindë e mi, na vim mëngjes edhe sa fillon me ratë tërë, ej përshkujnë. Unë vetë e kam, nuk kam shumë qef kur nuk kam edhe njerëz të tjerë. Por në një herë, vim me plot miq. Hajde, a turjet knejna ime se pak ma shumë pju për shtatët djenëve punduket. Po ndo njëherë, kur vim me shumë miq knaqem i këto dhe miria e bandë këtu i ka, e shef këto, i ven ato perdët e regulon kështu me ato tip si miquit, baldahina si ju thonë, po s'ka rëndësi e me ato jostak e me kështu dhe gogja bohat një farveni si kur dhe në mjaftë romantik kështu për me... Edhe rime shëshri bëhat... A i thush pesh fjallë romantike mirjes, kur jemi të kjo vend romantik? Po dhe mirjes gjithi thamë fjallë romantike kështu. Gati kam Superman, thash ajo. Së po këshirë më ndru pak, do që si ka një më dresat. Po në përgjësi, fjallët romantike, ato më të bukurat edhe nuk janë shumë. Pse janë pak edhe janë të bukurat. Edhe sigurisht ka shumë vite që jeni bashkë, që normal që i ka dëgju. Na jemë për çka shquhet prapashtica, apo njerëzit që vinë prej prapashticës? Sepse se cili prej vendeve ose regioneve ka nga një karakteristikë të vetën? Po, për çfarë shquhet, e shini që është tokë malore, do me thonë kjo... është e vendi kufirit, e ka një histori që pak a shumë mundova me ta spjegu edhe një farë forme telegrafike, atë është fej, por sigurisht që këtu nga prapashtica vjen Isa Mustafa, vjen përplot profesor, doktor, magistra, vjen vlavin Besimi, vjen Naimi, gazetari shuar, po sigurisht dhe do të thoja që është një vend që nëse ka një natyrë që shpesher është shumë e bukur në periudhën e verës e pranë verës, po e egrë në periudhën e dimrit, vijnë njerëz shumë të butë, shumë të hareshëm, shumë familjarë dhe njerëz që edhe prej këtu e kanë kultivu dijen goxha lartë. Apo shfrytëzoni më shumë ju, apo platori vilën ku jemi? Me thonë të drejtë, ma shumë platori, ta shkove të fundit, ma shumë platori me shëshni. Bile po i banë konkurencë babaj tim, sa i ka qef bile në vikend, me në mble dhe me arë pak tu. Sa për para duhet me rezervu? Platori e thretë babajnë timit, dhe ta kime shku ti. A të shkoj onë. Dhe a i me qa shumë i lumë tërqy, platori po shkon me shoshni, shuqyr që po shkon, i thetë s'ka me shku, heq, lirë shko ti në...
Kështu që e patë edhe sot, ata veç po i bëjnë pregaditje të shoqëria ti me... Në vikend me umbledh. Në vikend me, po shuqër që e kanë mundësi të dhe bukur. Si ri, do të doja, ani kur jam joth me mirin, me pas pas këte... Ku keni dalë, ma se keni pas këto? Keni dalë në për Prishtinë. Po ma mirë këtu se ajri ma i pasër edhe pamja me e bukur. Po mua dhe Mirina ka për cilë edhe autobusi edhe hotelet në për Evropë, në për kështu. Nuk e kemi pas periudhen e njohjes edhe të dashurive, në atë dashuriçkave të para për me vajtu, e mirë ka qenë, absolutisht. Shqyqyr. Një kostisht, baj mend, ne si të dashuruar kemi udhëtu për herë të parë në Norvegji, Suedi, Danimark, Gjermani, Zvicër, Austri dhe i mjarë në Prishtinë. Sa e bukur. Po, e rallë, nështë edhe fati mirë, se kishe mendu. Me ma pasion projekt nuk e kisha bashtu, ka ndodhë në jetë. Ne jem në disa prej vendeve, dikush quhet për flijat e mira, dikush për pite, dikush që pin qaj shumë, dikush pin një zonë tjetër pin kafe shumë, dikush me krelana, dikush me gjonat ndryshme këto tradicionale që i kemi. Pra pashtica, keni nëj sen tradicionale, puro pra pashticione? Në tonë të drejtën, tu më ke zonë keqë se nuk e di që krito që i the. Edhe flijat, edhe krelanat me duqa, edhe fasulen, edhe mishin e thatë, edhe të gjitha i kanë bërë në njërë kështu tradicionale si që i bëjnë të tjirë. Tash, mu më ka dukë që gjyshja i me mësë mirë i ka ditë në botë me pregadit mish me orizë. Aha, si do mos pull me orizë, që sot në ku do në botë, shijoj të gjitha ushqimet, prapë si më kujtohen në ato, ose në naime, do më thanë ushqimet që i banë. Po me thanë me diqka të veçantë, për zotin nuk e di këtu në kezanve që duke di ashtë shuhet fiksë. Shuhet me krejtë këtu. Me gjitha, alo, ma mirë, nuk paska diqka. Gjithsesi. Edhe pirja e qajtë është njësoj bashkësin lape, sin gollak. Shta dhe e mdita. Naim, qka ke marë mësë shumë të i prej nanës edhe qka prej babës në karakter? Me të fanë të drejten, prindrit e mi, nëse baba im, i ka dhonë mësim në nëstime. Ka qenë mësusi saj në klasë të larta, edhe pastaj në ndërkohë vitet se baba im ka fillu me dhonë mësim si 16 vjeqarë. Ashtë një prej aty në pionerve të arsimit në Kosovë. Këtu bilim kanë qenë disa mësus shumë të hershëm, që Ramadan Latifi, Rahman Latifi, Qazim Hasani, në më thonë, baba im edhe për plot të tjerë, kam haru me të thonë më edhe në diçka të bukur. Unë kam fillu me këndu në klasë 2 fillore, duke ju falenderu 2 arsimtarve të mi, mësusit Zeqir Hamiti, duke të ka pas bjene se ndoli tani, edhe Ejup Ibrahimi, njëri me violin e tjetëri me mandolin për cimin. Ata insistun që ti me kënduva? Ata na provun në zonësave kështu në përgjësi dhe unë dola me një kongën e parë që kam këndu ka qenë një kongë e Shqipëris që njësë kemi gudzu me këndu ashtu, ka qenë Librash din ti, mosa forte dua, e unë e kam këndu Vendin ti, mosa forte dua, Buzë shkumbini ti jenë dërtua, e mirë. Vendi im, Shqipëria është edhe buzë shkumbinit, zdiskutohet kjo. Se atër janë ndërru tekstën. Se partia, Udba, pushteti, s'kan lejut, këndosht i qëfar të dushë. Për juve janë në krypë gjëra të reja. Edhe pas taj kam këndu në vazhdimësi gjithmon. Qa kam trashigu nga babaj, kam trashigu me të ndrejten ta quj mos të flasë me terminologjie, me emrat më dhaj, po prej babajt për kushtimin, për me mësu shumë, me ledzu shumë, prej nanës e kam trashigu për kushtimin me qeni sakt, i pastër, dhe besoj edhe ju që se më keni pa, që unë ku do që t'jem, po t'a shoh një shishë ose një diqka mbi tavullin, koti ofrohëm edhe heqë, se nuk e duroj dotë. Po për ndryshe mu ime të thonë që nëna ime ma kam su poezin e parë, edhe poezin e parë ma kam su këngën apo poezin e naimit o malet e Shqipërisë
e ju Elisa të gjatë, fushat gjera me lule që u kam dërmen dhe rinat, unë kur kam shku në klasë parë, që ditën e pare kam recitu këtë vjersh, po që ma kam sënë në najme. E bukur, kjo kush ka qenë më jashpër? Saj përket ose për kushtimit, ose obligimeve që ti ka ndonë, qofë për diçka të vogël në shkollë? Nuk mund dhe me thonë, a kanë qenë jashpër se... Ose cili më strikt? Njejt kanë qenë, nuk mu absolutisht më nda, prindërit e mi s'kanë qenë fare të ashpër, po më kanë eduku që punët e mia me i kry, edhe unë i kam kry me përgjithësi, jam mundu me i kry me sukses. Sigurisht që për fatë mirë edhe nuk jem lastu, sepse ata gojja shumë edhe më kam lastu, në kuptimin që kam qenë djali i parë. Zimi parë më shme, normal. Kur jam lindun, është diskutu një disa emra në një vërë. Këtë dhja jam i sakt, në duke të më kanë thonë jo në zirë, jo halil. Por nëna ime, edhe baba ime sigurisht, më kanë thonë ajo jo. Naim Frashëri, kjo është Naim Abazi. Edhe më kanë vuajmë një Naim, po është e vërtit. Ka qenë vendim absolutisht të tyre. Mësë pasjen të më thonë Naim, kështë e qenë ose në zirë ose halil sot. Ose halil. Halil si, ajlu. E kështu që... Jo rastësisht ishte kjo mësimi i poezis kur kam shku në klasë parë që qysh më heret i kam dit edhe shkroni atë edhe poezin edhe kjo ka qenë rezultati nonës. Nona më kam su me shkru kurse rezultat jetër ju thash i babes, baba ka marë kredi me ble libra. Ndër të rallë që edhe për atë falenderoj se t'jeni jetë ajo më falenderu se një numër i madhë, një numër shumë të madhë të librave që e kam ledzu edhe për faktin që në ka në bibliotekë dhe i kam ledzu. Dhe nuk dyshoj që ata janë krenar për ty dhe Naimin që je bosa? Ata është mos gaboni mi pyjtë ata se ata flasin që shumë me pyjtet e më lavdojnë shumë edhe më skuqin, më duhet mi qitë durë të... E për shka të kritikojnë? Cilë është vese që gjithë mund të thonë, a Naim këta kur se ndrove? Nuk është natyra e tyne, edhe më pak vetëm se... Unë edhe Miria, sidomos unë jam i njohur që kam shumë dëshirë, e kam prej shpirti, prej zemre këtë që t'ju ndihmoj njerëzve me ato që muj unë mi ndihmu. Edhe do me thanë, nuk di me thanë jo. Unë shkoj me këndu për çdo kënd që ka nevoj për shërima, po për kushtohem. Jam një farë tip dëzhurnia, një farë tip kujdestari 24 orë, dhe shpesh here kur sfida ka qenë shumë e madhe që ka cenu edhe atë qetësinë edhe shpirtërore edhe fizike edhe të familjes më kanë thonë, po mirë bre bira, s'din me thonë jotin e i hera. Do më thonë po që ka qenë shumë e rallë, sepse dhe ata vetë janë që u të njetën që brenda mundësive, ato që e kanë pas, e kanë vënë e dispozicion të tjerëve. Okej, nëse nuk ka ndo një histori që për momentin të kujtohet rreth prapashticës apo rreth fëmiris të ndë, kisha të është me lëviz, me shku pak të shkolla, me ndoshta prej aty të vinë edhe kujtimet tjera edhe... Pa problem, ajo shkolla ku në kam qenë duket është të rëzu, ose shpresojmë që është në këmba koma, tani është një shkollë dhe rrimë, kam thonë që ka shumë pak në zonësa, për fatë mirë, edhe rruga është e mirë, edhe do të shkojmë, pasi ta shiojmë në i kafe i brenda, se tash kaminin djemë të veqe kanë dhezë. Në kam bugoni. Kjo është tia platorit që po pregatitë në mjë të bubitë. Shqyr që erdhen. Veq e kanë dhezë, a përshet që veq është ftohtë, ka borë. Po, gja, veq kemi pa të fatë me djelë, bile pak për në ngrohë. Po, bile së mujna mi thonë djelë me dhamë, se ty për në ngrohë mirë. Jo, vala, sot me dhamë jo. Po, kur të shish borën, veq e ndjenë ftohtësin. Oke, po hymë randa përpim një kafe dhe mandej vazhdojmë.
vetëm pak më poshtë prej shtëpisë, sigurisht në atë kohë keni orën në kom, po besoj se Natasha erdhi me makinë deri këtu, po jemi përpara shkollës, ku ke nisë si nxënës në klasën e para, po. Unë kam pas babain tim mësues në 4 vjet e para, po këtu. Ajo shkollë tani veç është rrëzuar, shkolla ku unë kam qenë. Kjo është një shkollë e re. Me pak nxënësa më kanë thënë tani shumë. Do të thon, këtu unë mendoj bilim që i kam pas ditët më të bukura të fëmirisë, të dhe lojrat, dhe mësimin, dhe çdo gjë kemi bërë aty. Pak po duket se tani mama qenë ka dhe rrëzuar, po kjo është ajo shkolla ime. A ke bënë ndonjë sherr në shkollë? Jo, nuk kam qenë sherraxhi. Unë problemin më të madh kam ujtë me bë duke luajtur futboll ose duke luajtur voleybol, kam qenë nervoz në lojë. Siç vazhdoj të jem edhe tash, i tham vetes, mos u bë nervoz. Po, o me fitu, o bota më rrotullua, kështu në. Përndryshe, jo. Jo, jam mundu me qenë edhe koherent në këtë drejtim, sepse e kam pasur edhe babain mësues këtu dhe nuk më ka taku me qenë unë ai sherraxhia dhe... Për kundra zesh do është me marrë shembull djali i mësuesit. Edhe është, jam mundu, do në zemër. Kam qenë edhe dukum në drejtim, po dhe i porositu në drejtim, që ti zbanë mua alitë, se nuk është në regu. Në landë më të preferume? Shqo, në përgjësi, unë kam qenë i shkelqyshëm në të gjitha landët, por gjurë Shqipe e kam adhuru, do më thanë, të ledzuarit shumë. Sigurisht edhe historinë, po edhe shkencat. Bilim, po i thosha Platorit një ditë se si ajo nusja që thëtë, po të bëhem nusë edhe një herë, e i thash, po të kthehem rapa edhe një herë, i kisha kryjë 3-4 fakultete, tha, pse që ka duhen babi, thash, po i duhen njeriu, se njeriu ti duhet dituria, me zbërthy botën, me zbërthy jetën, thash, edhe kisha mujtë, se nuk ka qenë e vështirë. Nga pozicioni qëtëm, edhe ma heqë, do më thonë, më shumë ma pak e vështirë kish me qenë. Unë du me të falëndru shumë për kohën edhe për këto kujtime që i ndave për mes emisionit tonë për shikusit ta. Leron, unë të falëndru i ty, me sigurisht edhe televizionin, ku jemi bashkë, se këto gjëra mbesin në celuloida, mbesin për të rjetën, si diçka e shënuar, edhe që ma ke dhanë mundësin që ta falëndruj fshatin prej ku e kam rënjën time për gjithë shka që kanë ba për mu, sepse unë mendoj që akoma s'kom bëm mjaftushëm për ta. Oj, pra pashtit, falinderit që na ke edhe një person si Naima Bazin. Do të shihemi javën tjetër me dikë tjetër. Tung, tung.